Tuneli Llogaras është vepra më e madhe infrastrukturore që është bërë në këto vite në Republikën e Shqipërisë, është një nga tunelet që quhet tunelet më dhaja dhe në rangun e Ballkanit. Ne kemi hapur dritë, pra kemi dritë po tuneli. Është dal për te. Më në fund. më shpejt se afati, pra nuk është në këtë rast nuk ishte si qafë ploça, por ishte terreni më i mirë favorizues. Të gjitha këto rrugë që jepen në koncesion nuk do të vendosen asnjëherë pagesa nëse nuk kanë rrugën sekundare. Pra, këta që ndërtojnë koncesionin, do të ndërtojnë rrugët sekundare pa pagesë, pra ata që duan. Pra është detyrimi i tyre. Është detyrimi i tyre patjetër. Do të jenë paralel me autostradën. Paralel me autostradën, po varësisht nëse autostrada kalon në një zonë që s'është e banuar, mund të jetë pak më shpangur për t'u ofruar zonave të banuara.